Përshëndes nga studio FTS në 5, ku nisim transmitimin edhe për këtë javë, të ditë hënë, por pas një fundjavë me shumë lajme, në fakt me lajme të trishta, me lajme që të bëjnë për qartë, mërzisin, të bëjnë të ngrihen nerva, të protestosh patjetër për jetën dhe për të drejtën në këtë vend, dhe mbi të gjitha për faktin se të gjitha këto lajme i mbivendosen dhe i zënë vendin atyre lajmeve të mira që do duhet të mbizotëronin ekranet, por edhe vëmendjen e gjithë secilit nga ne. Një nga ato lajme është për shembull mbrëmja e maturës së disa të rinjve nga fshati Bicaj i Kuksit, të cilët morën në fakt të vëmendjen për disa minuta në të gjitha portalet dhe sigurisht u kërkuan më një herë për të qenë të ftuar për të kuptuar këtë fabul të luajtur nga maturantët e Kuksit. Peaky Blinders, me sa duket edhe pse me vonesa për shkak të Covidit për të nisur sezonin e 6, zonja dhe zotrinj, Peaky Blinders me urdhër të ftesë në 5. Mirë se vini, mirë se vini. Çuna. Përshëndet. Përshëndet. Mirë se vini. Përshëndet. Pak vështirë ju qelloj, që në këtë muaj të nxehtë, domthonë ju të ishit në këtë rol. Po mirë se erdhët një herë. Ta bëjmë prezantimin ashtu siç duhet. Cili është Thomas këtu? Unë. Si kalon Thomas? Çfarë bën si? Mirë, mirë, faleminderit. Do doja në fakt nga një prezantim nga secili prej jush. Unë quhem Tomi Shelbi. Unë quhem Hati Bogdani. Pa, janë ndar rolet, o, janë ndar. Në fshatin Bicaj të Kuksit. Kam mbaruar shkollën në gjimnazin Bajram Abdyu Bicaj. Dhe kaq. Sa po? Me mesatare, Thomas? Po, diku te 7, diçka e tillë. Diku te 7-a. Gjon Shelbi, përshëndetje Bëshaka, Gert Halili, maturant i gjimnazit Bajram Abdyu Bicaj. Normalisht të katër jeni të katër maturant, po do doja nga një prezantim nga secili nga ju në vetë të parë. Artur Shelbi. Ti Arturi. I vërtet e Lënda Halilaj. Në studion e gjimnazin Bicaj, kaq. Studioje, tani më e keni kryer, e keni mbyllur. Kam mbaruar. Thën Shelbi, studion në gjimnazin Bajram Abdyu Bicaj, lindur dhe rritur në Kukës, në Bicaj Kukës. Tani, me këta bëj bisedën, unë qune e geni ndarë rolet. Thomas, ti do në bashkë përgjësin e grupit? Gjysa. Gjysëm. Si ju pritën? Po pritja ishte shumë e bukur. Edhe vetë ne nuk na e mori mendja se do të dilni ma shmirë, sepse e kemi bërë shumë... Sa ko kështë? Flisni për shembul me njëri tjetërin, thujem, do të bëhet turpë. Mërë vashë. Pse? Sepse s'na erdhi kështu bëra, se gjithë hinë klasike me një femër kaq. Me vajzën dashur. Po, me vajzë. Po ne nga që jemi shokë që nga klasa e parë për shembull dhe nuk jemi ndarë kur, më mirë vendosëm të hymë qunat dhe shokët aty Arfati dhe Rolandi, na dhanë edhe këtë ide, thatën që do hyni bukur sikur banda e Birminghamit. Pra nuk ishte një ide totalisht juaja, ju ka ardhur nga shokët nga Anglia. Nga shokët nga Anglia. Ky provozim. Dhe juve ju pëlqeu? Po, na pëlqeu. Serialin e keni parë? Po, e kemi parë. Vetëm sezonin e parë. Vetëm sezonin e parë. Katër tjerët? Nuk kisha kohë. Në nëmbrëmjet e tjera. Në nëmbrëmjet e tjera. Që do të zhvillohen. Po, the që fillimisht e menduat që mund të ishte pak turp, po të hynit, në? Në mënyrë kur e mendonit me njëri tjetrin. Normal. Normal. Pse? Po, turp s'ishte bo asnjëherë. Në vendin tonë, një lojë këshu, sikur e bom, ne, ban dhe e bëmi nga, edhe fjallë që a thonë njështë e tjere. Pasaj, ndodhë njërë. Pasaj, ndodhë. Pasaj, mbrëmja. Kur veshëm edhe kostumat, na i ku pak ajo ndrojtja që do t'hinim dhe thatëm, hym, që atë bëhet, le t'bëhet. Kush u abit më shumë? Familjarët, pikë s'pari, më thoshin, ku e merat palë të në pikë verës. Në gjithë të vapë. Në gjithë të vapë. Pas kush nuk e ka pritë këtë gjësë, dhe të bëjmë na, edhe në mramin e maturës, su këna e thonë kretve që nuk do t'jemi ati. A, e kështë të që nuk do shkonë në mramin e maturës. Nuk e dini, në atë dojnë, në kemi një surprizë. Që momentin e parë, kur mbrinë makina me targën Elisabeth. Po. Me emrin e mbretreshës. Me ëndrrën e gjithë çunave kuksian dhe... Me ëndrrën e gjithë çunave kuksian. Tani më tregon çik Thomas, po të flas... Po.
Mhm. Trego pse është ëndra kjo gjithë çunave në Kukës? Po ëndra se Kukës flak të paktën flasim për fshatin tuaj, për Bicaj. Për fshatin Bicaj, sepse më shumë emigrant në Londër dhe gjithë Anglinë ka në fshatin tonë. Dhe është ëndra e çdo djali sepse nuk i kanë gjithë kushtet anë, çfarë duan të jenë diçka e tillë. Duan të kenë kushte më të mira, shkojnë për kushte më të mira dhe për jetë luks. Mhm. Dhe me pak përpjekje ja arrin. Me pak përpjekje. Pak. Mhm. Me përpjekje që mund kushtojnë edhe jetën. Po çaj jetën lavazhme. Mhm. Po qeshni të gjithë. Rrim te ky momenti derisa dalim pastaj edhe te kjo, tek momenti i mbritjes, tek mbrëmja, aty ku surprizuan të gjithë, juve hodhët fotografitë, tek ato dhe shkruajtën direkt portalet. Çfarë ndodhi pastaj? Si u ndjet ju? Nuk u kthye mesazh. Si? Na vjen të çudi, nuk kthye mesazh fare. Si nuk kthyen mesazh? Po kthyem, për shembull, shumë njerëz shkruajtën dhe kemi kthyer pak mesazhe, nuk. Ah, nuk kthyet ju mesazhe atyre që ju shkruanin. Çfarë thua? Po patjetër si çunat e bandës kthejnë përgjigje si kush parë kjo? Pak seriozitet, a merr vesh. Po, pra, po. Besoj e kuptoni edhe arsyen pse regjia doja që tisha pak unë, e kuptoni arsyen edhe pse më shtrashu pak zëri dhe mua sot se vështirë me katër çunat bandës thjesht unë studio. Normalisht për t'u përballuar. Faleminderit shumë mirë që erdhët, ëh, dhe na respektuat edhe studion. E di që un kam kërkuar shumë. Menjëherë mbas Sun Top Channel do shkoni edhe në Prishtinë, Kosovë, shumë të famshëm. Prandaj seni përgjigje, po normalisht 5 në 5 nuk mund të refuzoj. Nuk mund të refuzoj. Pastaj kërcyet, festuat, si shkoi mbrëmja e maturës një herë, sa veta ishit gjithë e gjithë? Po kur hym për shembull mbrëmja e gjithë 100. 100 vet. Ka, këta janë maturantët e gjithë? Maturantët e fshatit. E fshatit 100 vet. Mirë. Mhm. Edhe kur futëm aty ishte pak çuditëse, të gjithë erdhën foto direkt. Pastaj i heqëm rrobat në drudhëm, veshëm kostumin klasik. Për çdo maturë. Me dy veshje. Me dy veshje, normal. Zakonisht është nusja që ka disa veshje, këtu keni qenë ju të katërt. Po, sot që erdhët tu, vajzat pse s'keni marrë me vete? Edhe shoqjet tuaja. Se patën atë mundësi, çfarë më bën? Nuk e kanë atë mundësi sa. Pse? Ne na banda shok ku ka shok, po hiri femra, ndohen gjanat. Qa thua, pse që ndohet? Prishet së shënia, pasaj. Prishet së shënia, ma mirë shok, vetëm shok, nuk ka... Po pse prishet së shënia, po të këtë vajza? Sepse janë shumë lafazane, më rrëbësh. Ja, këtu nuk e pranoj fare. Kjo është e vërtetë, apo? Ose kërkoni fali, ose nuk vazhdojnë më transmitimi. Qa thua, qa është kjo gjunda e nda? E ke seriozisht apo e në rojtë tani? Po flasë për vajzat përgjithsiun, për vajzat e shkollës të hunda, më rrëbësh. Më keq akoma. Po më keq akoma. Keni qenë shok. Shoqe 3 vite? Po s'kemi qenë shok kur sta. Thjesht nuk i kemë dhënë mundësinë me armën e. Ne jemi një grup që jemi rrit prej klasës së parë deri në vit 3 bashk, dhe dëshëm që dilshim diçka më të veçantë. Ne tani ne mund të quhemi edhe një familje sepse kemi ngrënë bukë të njëri tjetrit, kemi ndarë çdo gjë, rroba, për çdo gjë jemi përgjigj njëri tjetrit, nuk e kemi lënë njëri tjetrin mbalt, kurse dhe deshton vetëm ne të katërt dhe mos të përzinim asnjë tjetër. Shok familje, kupton, jo shok rrugë. E marrve shok familje, po çfarë problemi kanë që se je i shoqëruar nga një vajzë, do të thonë gjithsecili nga juve. Është ka problem. Fare, vetëm katërt. Vetëm katërt. Deshton vetëm ne. A keni kërcyer? Po. Me njëri tjetrin? Jo. Po më dakord pra unë këtë po ju pyes. Po me kë keni kërcy? Po me vajza, me... Po pa tjetër, nuk janë shoqet tuaja? Po tash, në valë... Jo, kemi kësyrë, po me hi... Mrenës këna hi bashkë. Me kësyrë... Sa për të tyrë brënda, po thoni juve? Po sa për të tyrë brënda... Duhet ishit vetëm të katërt. Edhe unë që po mundojsh atë kuptoja se ku është Grace në të gjithë këtë histori, Thomas? Nuk e kam parë atë pjesën. Vetëm sezonin e parë. Edhe ata copa copa, merve nuk. Qartë, e kuptoj. Po, e gjithë kjo mbrëmje e veçantë mature, vjen, si që the edhe ti, e sugjeruar nga shokët tuaj që kanë qënë në Angli. Në Angli, e falem dhe në shokët. Ja, ku kemi edhe shokët, i prezentojmë të dy quna, të doja që të prezentojshit edhe ju të dy. Përshëndes, emër mbi emër të lutëm. Rafat Biloli.
Arfan, edhe shoku në krah. Përshëndetje, faleminderit për ftesën që na keni ftuar në Top Channel në emisionin Ftesë në 5. Është një kënaqësi për ne. Siç e thonë dhe çunat, kjo ka gjithçka spontane. Kemi qenë duke pirë kafe me çunat edhe marr fotin. Edhe thjesht e kemi mendu, do më thonë, që sjellim diçka ndryshe në qytetin tonë, nga që nuk është parë ndonjëherë, besoj. Edhe thonë drejtën, çunat nuk ishin gati për ta kryer këtë gjë, se edhe me insistimin tonë ato pranuan që ta bëjnë këtë gjë. Besoj që i kanë prit mirë dhe besoj që ka dalë shumë bukur. Më trego pak, ju të dy jeni shok? Po, jemi shok. Jeni shok? Shumë vite jetoni që jemi rritur bashkë. Jetoni bashkë në Angli? Po. Prej sa vitesh? Dy vite. Dy vite. Po. Mund të pyes sa vjeç ishe kur i don i bie që ke, kur ke shkuar? Unë jam 27 vjeç. Don 25 vjeç, po, ke shkuar në Angli. Po. Për cilat ishin arsyet? Sigurisht, po, një jetë më të mirë si gjithë rinia. Se besoj që këtu në Shqipëri nuk është se ka ndonjë gjë premtuese. Shkollën e ke bër? Në Bicaj? Po, e kam. E ke bër gjimnaz? Gjimnazin në Bicaj. Edhe këto çuna di kemi. Si ka qenë mbrëmja jote e maturës? Mbrëmja ime e maturës besoj se nuk kemi pas të kushte sigurisht se unë e kam marrë gjimnazin 2012-ën. Sërë se kemi pas kushte, do më thonë edhe nga që ishim të mendu në të ju bëjmë diçka ndryshë këtë në qunave, që të nëzjerim sa ma mirë, besoj. Pra, ti... Qunat, do më thonë, e kishin mendu si ide që të... Si gjithmonë, tradicionale, me një vajzë, për shemë, me një partnere, sigurisht. Po, ne e mendu më shumë, sa është të nëzjerim sa ma mirë. E, qarë. Si diçka më e veçanë, do më thonë. Tani, ju jeni ata... Në thonjë zanjë do thosha sponsorat, sponsorat, qofë për veshjet, qofë për makinat, kujti shkoj menja që edhe targën normalisht të ishte me emrin e mbretreshës. Targën e kemi mendu, fillimisht e kemi mendu të bëjmë Birmingham, që ti përshtatet, dhe më thonë, bandës në fjallë, por nuk e bëma shumë, e vendosëm të bëjmë Elizabeth, për arsye se vendosë gjithë shumë atë funksion e kanë ndër të shkojnë në Angli, kështu që janë, do me thonë, në Angli, po edhe kanë edhe këto që porritin brezi mas nesh, do me thonë, e kanë ndër të vinë atje. Që ose do të kalosh pak edhe të shoku, normalisht, juve jeni prej dy vitesh në Angli, se jeta ka shkuar mirë? Si ka shkuar? Pra, ajo dëshira, ëndra për cilën shkua t'ju? Si Anglia, shdo gjo do të shkoj mirë, se s'ka ka të shkoj a këpëdënë. Vini tani në Shqipëri, këthe jeni për pushime? Për pushime, edhe shofim qunat se të stresu pak për punën e mramjes, edhe menu mi bon të shka matë veçanë më nëzjerë pak, edhe bon pak bujë. Edhe të bonit pak bujë, duhe do me dhënë zhurma, ha? Qunat e bice. Kalim pak edhe... Si më streqa që jenë. Dhe Denada, Denada, duhe i skenar tani, duhe gjithë shka të... Absolutisht pa, dhe duhe një dorë një femër që t'i regulon dhe të gjitha të detajet e vogle, që ndoshtë atë qunat nuk i kishin kapur. Dhe me thëna shu si që tha dhe Rolandi, ishte komplet ideja qunave që ua propozuan, sepse ata kishin menduar diçka tradicionale, si gjithmonë të gjithë. Dhe unë kështu ka ishën ideja ime e maturës, një partner, makine bukur dhe kaq. Pastaj, më morë në telefon, më thënë Denada kështu. Okej, thash, është super ide, diçka shumë e bukur, edhe qunat e kishin si do e presin, si do jetë. Asgjë, do jetë diçka shumë e bukur dhe kështu doli, u prit shumë mohu, madje më mirë se e mendoni. Edhe shkuam pastaj blem të gjitha gjërat e nevojshme, kapelet që ishin shumë të bukura dhe shumë të veçanta madje. Përveç faktit të sikletit të kësaj vape. Po, absolutisht, dhe në fakt janë shumë të forti si e duruan gjithë të vape me paltot e tyre. Edhe pjesa e targës, Elizabeth, se si erdhi, duhej pa tjetër një femër, sepse qunat ishin thjesht shokët, thjesht si banda, dhe ku ta vendosnim, ku më mirë se sa tek targa e makinës, dhe absolutisht me emrin e mbretreshës. Roland, duha ta kaloj pak të ju të dy, po edhe të qunat këtu. Pash, do në sigurisht ju bëlajmë, shkruajton, banda e Birminghamit, pra qunat e kukë, si dojnë që festojnë ndryshë mbrëmjen e maturës e gjitha këto, por kishtë edhe disa kritikat të tipit që pse ky model i zjedhur, një model me këtë simbolik, pra qunat banda, pse duhet me e lidhë? Shiko. Nuk është e kemi lidhë këtë gjonë për ndonjë ide të keqë, ose ndonjë mendim të keqë. A kupton, në thjesht e kemi bo për të bo diçka të veçantë, a zgjo më shumë. Nuk është e kemi kriju këtë gjonë për shembull me dhonë një ide të keqë. Qartë. A kupton, kjo është e gjitha.
Unë i kam pa shumë qysh të vegjel ta dhe janë kanë shokë shumë ngusht. Edhe mendova se këta e bënë mas mirë këtë gjo. E kjo është e ndarësit më të forta, më të mirë. Jo, e qartë, të meraku e asaj që për shumë ma mund t'ishte zjedhur një simbolik tjetër, pse do më dhënë, mos, ku t'ju, mos jetë shëmbulli i një suksesi tjetër dhe jo i një suksesi të një bande, si, më falë? Ju përshtat ke qunave ma shumë ke gjënë për ne. Kjo? Se janë pak edhe si këshon si gangë. Edhe qunat pak si gangë, pse jeni si gangë ju pak? Për grupë. Që ta kuptoj unë. Jemi e ti vashë nuk shëqërë me shumë njerëz. Ti është 4 shokë dhe këshu të nëbesim prapë. Kjo është gjë mirë, apo pse nuk shëqërojnë ju në tjerë dhe të mjutë 4? Qa bëni kurini me njëri tjetëri? Së mund përshtot në me tjerë. Sëpse rrethi më i vogël, më mirë. Më është më i sigurt. Nga kush, për çfarë? Po nga kush, po sa... Si që thashtë dhe më parë, rrethi më i vogël, është gjithmonë më mirë, e këtë vërtetu me këta. Qërë prapo, më i sigur dhe më mirë, më i sigur nga çfarë? Normal, nga... Nga çdo gjë. Nga çdo gjë. Po sa më shumë njerëz aty krijohen përqarje, fillon hatërmbetje, e më mirë më pak, jeni më i më të sigurt me njërin e tjetrin. E qartë, unë mendoj që normalisht për të bërë një ndeshje në Calceto, duhen 11 vetë, kështu që çfarë problemi ka që mund të ketë pak ndajsi ose hatërmbetjen që ose do luni futboll ju me njëri tjetrin dhe duhen 11 vetë. Sikur thotë edhe një shprehje popullore, pak e sakt. Pak e sakt. Ti si mendon? Në gjimnazin mbaroi Thomas? Në gjimnazin kemi... Do në Shqipëri, për qa do studiosh, apo do duhet të hysh në punë? Jo, jo, direkt jashtë, nuk qëndrojnë Shqipëri. Po për në gjimnazin ja kemi kalu shumë bukur. Edhe përshëndes gjithë mësuesit, sepse kanë... Janë stresu shumë me ne, se kemi qenë problematikë. A, pse? Qa bëni ty? Po, lind vet, ajo, nuk... Zdi si me ta shpjegu, a mërë vetë. Bënim zhur, ma bënim si shim që naturë. E dini ty këtë fakt? Po, e dini më këtë fakt, se gjithmon na thonin ju, po, ju. Por nuk e korrigjoni dot? Nuk korrigjohet, ajo. Cili është, po themi, rasti më... Me i keqë ju ka ndodhur që mund të aveqojme dhe për cilin i kërkon falim suzve? Po rasin, po s'mat men, se janë shumë rasin, se kemi... Po prishja e shkollës, për shemë, prishnim shumë, heqnim dyër, gjahmat, kret... Qa thua? Keni bërë gjitha këto? Po, po. Kret gjitha. Edhe prapi u kam falur. Po shumë gjana tjera, pa, po s'përmendin. Atëherë, nuk pas ka qenë kaq e rastësishme për zgjedhja edhe kësaj jo, simbolike për mbrëmjen e maturës. Atë do të dini se do të bënim diçka të veçantë për shembull në qunat. Po sot kërkoni falje mësuesave. Kërkojmë falje sepse janë ca mësues shumë të kulturuar dhe shumë të mirë. Dhe respekt për gjithë mësuesit të shkollës. Po nuk e mendon të vazhdosh shkollën e lartë? Po si jemi për shkollën. Po për çfarë? Për të punuar. Dakor. Çfarë do të bësh? Cila është ëndra jote? Thjesht do të ikim nga Shqipëria. Si? Thjesht do ikim nga Shqipëria në Angli. Mhm. Çfarë mendon që do punosh? Ëndër largimi. Si? Jo, dakor. Çfarë do punosh apo? Lavazh. Po në biznes. Në biznes. Mhm. Po kundrabon. Bizneset zë. Ktu tani jeni brenda rolit apo? Brenda rolit, brenda rolit, kundrabon dhe fol kot. Qartë, po nuk ka ndonjë dëshirë, ku do të bëhesh ku do të inxhinier. Milioner, po, inxhinier, jo. Milioner? Po. Po si bëhesh milioner, Thomas? Milioner, s'janë shpjegush me këtë, si të bëhem milioner. Po të punosh fort. Sa më rënd puna, ashtë më shumë. Sa më rënd puna, të të bjerë bret ku ndërtim. Për shumbull, dhe akord jam unë. Po qëfar të lloj pune, me? Po ti pse do të bëhesh milioner, për shumë dhe nuk pëlqen të bëhesh inxhinier, po pse ndërtues. Të rish pa bukë. Të... pse do rish pa bukë? Bësh gazetar, bësh... Sa është barrogat janë shumë të vogla këtu në Shqipëri, sa është për jetë, për ne shumë në të rinjë një herë, jo. Nuk bëhë të fjallë. Po pse duhet kesh me lek, duhet kesh makinë të fundit? Normal. Po pse kusht i ka kërku ty këto? Vetja. Po mos i kesh to që ndodhë, si e burë? Do të përpichesh. Do të përpichesh, jo, dakor, në qëse si ke këto? Në qëse s'ke makinë e fundit, në qëse nuk ke celularin e fundit, cili është problemi?
Ka problem. Mira me pas. Si? A, mira me pas. Sa më mirë me qenë, por, për mes e migracionit, gjithmonë. Normal. Për indrit që thonë? Po ta është mërzitin ata se do e kënë djallin largë, sa është e letë për një, për nëna shqiptare, për shembul, se gjithë nëna shqiptare i kanë djemë largë, mërzitin ata ato, po qatë bëjmë? Do të vinë dita se do të vakëthem, për shembul, do të i gëzojmë nëna tona, se po nuk gëzove nënën. Së mund të gëzosh duke shëndruar këtu me ndë një përshë? Nëna është në mbretëresha e parë, pas taj vjen Elizabeta. Elizabeta do tjetë mbretëresha e dytë në basë nënës. Quna e di që tani duhet të shkoni, duhet të thoni drejtë Prishtinës. Po. Famën e morët, veç me punë nuk ngelet. Pa punë, s'ka lek. Dhe unë themë më mirë. Pak e sakt, si ajo shpreja që the ti. Shpreja popullore. E të kesh mundësi me përqafu në nësa rëdush. Po. Faleminderit edhe unë juroj sukses edhe me mëndë në kokë, edhe juve për gjithë kontributin që jo keni dhëmë për bashkë shatarë tuaj, ama të kishin një mbrëmje mature më të veçantë. E veçantë u bë, tani shpresoj që juve të jep një leksionet tuaj atë të jetës, të katërtve. Duam edhe të përshëndesim miqtë tanë që janë në Angli dhe në Amerikë, gjithë banorët e fshatit Bicaj edhe qytetit Kuksit, i përshëndesim shumë edhe u themi që respektin nga qunat. Respektin nga qunat. Respektin nga qunat dhe qunat përmingamit. Shkojmë me njerën publicitetit.